Në të përshkrua në detaje valet e Karadakut. Kërcimet e përfshira në këtë libër të botuar më 2018 dhe 2019 do të jenë pjesë e dokumentimit të dasmës e Karadakut që do të përmbaj specifikimet të kësaj ceremonie në këtë pjesë të vendit. Projekti përpiluar nga Qendra Rajonale për Trashëgimi Kulturore në Gjilan do të implementohet nga organizata Qello Duo, që është përgjedhur nga Ministria Kulturës në thirrjen publike. Pasi dy vitet e tjera, kemi realizu valet e Karadakut dhe kemi pa që shumë interes që truhet kjo tradit shumë shekullore jonë edhe na do të realizojmë projektin që ta dokumentojmë edhe që ta fazat. Në dokumentar dhe liber do të përshkruen të gjitha rritet e dasmës e kësajane. Faza parë është daljan të rend, do mund do të evidentojmë njerëzit që janë me cilë do të mirë, me faza dytë do të bëtë vizualizimi do mund me kamera. Krej detajet e realizimit do të diskutohen mes QRTK-s në Gjilan dhe organizatës fituese. Do realizohet në rajonin e Gjilanit dhe Vitis. Ky projekt do ketë si përfundim dhe librin, botimin e librit me fotografi të dasmës së Karadakut. Për këtë janë darë 31.000 euro. Në kuadër të fushës së trashëgimisë shpirtërore 2021 të MKRS, projekt tjetër është edhe kanaxheqi në traditën e rrafshit të Dugazhinit.